Jemi të ekim formacionet ekonomike ku në kuadrë të para të vendit tonë në bashkimin e Europian janë vënd 3.4 milion euro në dispozicion të sektorit të peshkimit në Shqipëri. Institucionet shqiptare janë atoj që deri më 11 shtator duhet të aplikojnë për këtë fond. Për peshkimin, qeveria shqiptare është ndalu në rasim më të mirë në subvencionimin e naftës. Së fundu i bashkimi Europian ofroni mundësi financimi për sektorin nëse institucionet tona pareqesin projekte bince. Për sektorin e peshkimit në, në vëndë është apur një dritje shile nga bashkimi Europian. Bëja ka apur thirjet për grante për institucionet dhe autoritetet publike dhe shtetërore. Sektorit që vuan për vitesh nga investimet ka një shans për rime këmbje nëse institucionet tona, kërësish Ministre e Bujësis dhe Dretorit në Varsitsaj, arrin të prezentojnë projekte bince për të e fondeve. Shumë Suma e vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian është 3.4 milion euro, nga ku 1.9 milion euro duhet të shkojnë për asistencë teknike, 100.000 euro për furnizime dhe 1.4 milion euro për zbatimin e skemës së granteve. Grantet pritet të kenë një fokus investimet në flotën e peshkimit, investimet në sigurimin e ushqimit përmes frigoriferëve dhe përmirësimin e pajisjeve për peshkim. Supermarketet si në sektorin e peshkimit nuk mund të aplikojnë drejt për drejt, por shpresat e tyre për financim hapen nëse institucionet tona arrin të aplikojnë deri datë në datën 11 shtator. Në çdo Për as financimi mbulon vetëm gjysmën e investimit të parashikuar nga qënë kompani peshkimi. Ndo nësërënësishën për një vënd bregdetarë, si Shqipëria, peshkimi vion të mbetet ndër sektorët më të prapambetur në vënd për shkak të flotës amortizuar. Në vënd rëdultojnë të regjistrua 592 peshkaregjat të cilat punsojnë me kod plot 4.215 persona.